Edhe këtë vetë, kopshti Aru Shipu organizoi për këtë fund vit bazarin humanitar, ku tashe 5 vite është bërë tradit për këtë kopësht. Nxënësit dhe mësueset përgatiten punime të ndryshme për t'i shitur dhe këto të holla të dhurohen për qendrën ditore Sirena. Drejtoresha këtij kopshti, Lindita Lika, u shpreh falënderuese edhe për prindërit e këtyre fëmijëve që janë në përkrahje të tyre dhe këtij kopshti gjatë gjithë kohës. Bazari humanitar i kopshtit Aru Shipu. Tashmë, tash 5 vite mund të them është bërë traditë. Si ndjeheni ju si drejtoreshe këtij kopshti? Unë me të vërtet jam krenare, me tepër jam krenare për prindër, me qenë se ato gjithmonë janë të gatshëm të bashkëpunojnë dhe të japin kontribute në këtë formë. Por duke napur kontribut në këtë formë edhe fëmijët të i mësojmë se sa bukur është të fitojmë dhurata, po aq i bukur edhe të japin dhurata. Ajo që duhet të cekë edhe që me të vërtet me ka ba krenar që fëmijët vetë kanë jap kontribut, kanë thirë edhe të afërmit e vetë edhe kojshit edhe që të japin jo vetëm prindërit, po edhe qytetarë të kontribut. Me qenë se të holët shkojnë për qendrën ditore Sirena. Muaj dhjetor është muaj më i bukur për fëmijët, por pse mos të ndjehen të gjithë fëmijët në këtë muaj të barabartë? E me kontributin e këtij kopshti dhe këtyre nxënës, ato munduan sadopak që të gjithë fëmijët të ndjehen të tillë. Është e pabesueshme, ne mendojmë ndonjëherë se janë të vegjël edhe ndoshta shumë gjëra nuk i kuptojnë, por ato i kuptojnë ndoshta ndonjëherë edhe më mirë se ne, sepse kanë atë shpirtin e pastërt edhe vetëm duhet mënyrën se si na do t'ja shprehim, se si do t'ja shpjegojmë gjërat, është vetëm mënyra se si duhet të komunikojmë me ta, sepse ato janë, ato dëshira tyre është që të jenë pjestar të shoqërisë dhe kjo është qëllimi. Qëllimi jonë që fëmija që është i vogël të ndihet se ishtë pjesë e kësaj shoqërisë edhe i mund të japë kontribut, pa marë për rësysh sa ishtë i vogël ose sa i rritur. Gjithashtu kë muaj i dhjetor është me të vërtet muaj më i bukur i fëmijëve, me qenë se janë shumë aktivitete, vinë shumë dhurata dhe surpriza dhe këtë vit ato e kanë përjetuar shumë bukur. Ju si kopsht Aru Shipu, çfarë keni përgatitur për këtë fund vit dhe sa ka qenë vështirë dhe për këto përgatitje? Jo, nuk ka qenë e vështirë për arsye se ne, ajo që ka ishë më e bukura e kopshit që ne bashkëpunojmë me prindër. Edhe të gjithë së bashku kemi dhënë kontributet dhe fëmijët kanë marrë pjesë në aktivitete të ndryshme, kështu që me të vërtet ka qenë një muaj i relaksuar me plot knejtësi dhe fëmijët e kanë ndjerë shumë bukur të gjithë këto fazet e këtyre aktiviteteve që kemi përgatitur. Të jenë të shëndetshëm, të rritën të lumtur me prindër dhe çdo fëmijë meriton të ketë të drejta, të luaj, të mësoj. Këto janë ato që unë i dëshiroj.